Fjala? Sigurisht, kemi të bëjmë me dhimësin pra të operacionit tempulli, ka një qasje më ndryshe për kapje në këture individve të cilët në një farforme, nëse mund të themi, edhe në thonjë za ka infektuar jo pak pra rinin në kryqytet, dhe kjo tentativ për të zhbërë në një farforme në periudat të caktuara dhe për të mbajtur numrin kryesisht të shpërndarzve sa më të ullët në kryqytet me operacionet të tilat në mënyrë të her pasershme, kam përshtypen që është një tentative dhe antidrogës, por në përgjithsie policis, për ta një farë mënyre për ta mbajtur edhe opinionin publik pak më të qetë pra nga situatat të tila, pasi duhet theksuar fakti që dy vite më herët ndoshta, ose edhe pak më pak shqetësimi për përdoruesit, por njëkohësisht edhe i shitjes aty, për aty në lagje të ndryshme të kryeqytetit, ka qenë jo i vogël. Me nisjen e operacionit tempulli 1, 2 dhe 3 tashmë që u finalizua, sigurisht që ndihet një atmosferë pak më qetë paktën në rrugët e kryeqytetit dhe synohet që të shkojë në këtë mënyrë. Arber, sigurisht që dhe opinioni publik, por në tërsi të gjithë presin goditjen e kokave të krimit të cilat janë ndoshta dhe financuesit kryesor apo personat që sjellin lëndët narkotike në vendin tonë, por duhet patur parasysh që kemi të bëjmë një vështirësi jo të vogël pra në pikasin e tyre, pasi kemi të bëjmë me individ që janë kryesisht shqiptar, koka krimi që ndjekin të gjithë aktivitetin kriminal nga jashtë vendit. Dhe praktikisht ndoshta kjo është pjesa më e vështirë, por që mendimin e SPAK në vijim pse jo mund të ketë ndoshta procedime të cilat mund të japin një sukses edhe për lokalizimin dhe arrestimin e tyre.